Atër si që do të premë në këtë orë, kemi komunikimin ton të regullt me Deutsche Welle. Nga Boni sot kemi kolegen Lindita Arapi. Mirë mëngjesin ka Prishtina, Lindita. Mirë mëngjesi, Lindita. Mirë mëngjes, Delfina. Mirë mëngjes, Shefdeti. Po shëndes të unë këtu nga studia Deutsche Welles. E patëm motin, pak më herët të ne, sigur kemi një vjesht të rikthyer, kam parë disa pamje të Evropës Perëndimore me diell. Ashtu është? Po, këto ditë ka që në mëngjes është në fakt ftohtë, temperaturat janë të ulta, po pastaj është një atmosferë pranverë më në fund, dhe tek ne ka që dimri i gjatë. Mirë. Atëherë, lufta në Ukrainë, Lindita, po vazhdon, sot kanë dalë edhe raportime për varreza masive në Mariupol, deri në 9000 vetë flitet, pra ndërkohë që tmerri vazhdon. Gjermania debaton për dërgimin e armeve të rënda në Ukrainë, shumë vende po e bëjnë këtë, pra do të dërgojnë më në fund edhe Gjermania tanke në Ukrainë, apo jo? Ka pasur vërtet debata ashpër gjithë këto ditë në Gjermani për këtë çështje dhe brenda vetë radhëve të koalicionit qeverisës ka zëra shumë të qartë që e duan dërgimin me njëherë të armëve të rënda dhe kancelarin Scholz e kanë vënë mjaft në presion, madje opozita kërcënoi me seancë në Bundestag që të marrë miratimin për dërgimin e armëve të rënda. Pas ditës debati në fakt tani ka më shumë qartësi për këtë çështje se çfarë do të bëjë Gjermania. Ajo e mbështet dërgimin e armëve të rënda në Ukrainë dhe do të dërgojë bashkë me partnerët tanke, armë të rënda. Kancelari Scholz e tha këtë në një dalje për shtyp qartë, duke theksuar se Rusia nuk duhet ta fitojë këtë luftë. Por, edhe këtu është gjithë çështja, armët nuk do të vinë drejt për drejt nga Gjermania. Lindita, po si ta bëj këtë, si do ta bëj këtë Gjermania? A mund të kuptohet kjo rrugë si më zigzag e politikës gjermane? Si mund ta themi? Vërtet ka ekspertë që e shohin këtë në fakt si një manovër shmangje e të Gjermanisë, por ka edhe një qëndrim tjetër nga ekspertë ushtarak dhe nga politika, dhe kancelari Scholz dhe ministra e mbrojtjes Lambrecht e kanë thënë, Bundeswehri nuk mund të japë më shumë armë për Ukrainën, qofte dhe tanke, se nuk ka më vetë rezerva, të mos harrojmë duhet të ruajtur dhe aftësia mbrojtëse e vendit, thonë ata. Rruga që ka gjetur tani Gjermania është industria gjermane e armatimit. Scholz tha, jemi lutur industrisë të na thotë çfarë mund të ofrojë shpejt, Ukraina të bëjë një listë me armët që do dhe Gjermania do t'i paguajë këto porositë të Ukrainës financiarisht. Argumenti tjetër është se disa tanke të tipit gjerman nuk njihen në Ukrainë dhe kërkohet kohë trajnimi për t'i përdorur ato, ndërkohë që Ukraina ka një nevojë urgjente. Edhe këtu Gjermania propozon një rrugë këmbimi që quhet tani. Ato vendet të NATO-s që kanë tanke të vjetra dhe që Ukraina i njeh dhe mund t'i përdorë, për këtë ka bisedime me Slovenin për shembull, që janë po ato tanke që i ka dhe Ukraina. Këto do t'i dërgojnë shpejt këto vende në Ukrainë dhe Gjermania do t'i kompensoj këto dorëzime armësh, ose financiarisht, ose me armë të sajat, pra gjithmonë Gjermania është duke dhënë para në këtë drejtim. Tingëllon e komplikuar kjo rrugë gjermane, por deklarata e kancelarit gjerman se kemi dhe përgjegjësinë që të pengojmë për hapjen e luftës të bën të kuptosh se Gjermania është në fakt duke përpjekur kaq shumë të gjejë një balanc të duhur, të ndihmojë Ukrainën dhe të mos jetë palë në luftë. Në parë forme, një reagim diplomatik, një qëndrim diplomatik i Gjermanisë, ndim për Ukrainën, por jo direkt në luftë, si që thatë me armë, të cilat i ka arsyetuar që mbase edhe nuk do të mund t'i përdorin për shkak se janë të teknologjisë së fundit. Mirë, Lindita, duhet thënë se kohët e fundit dhe jo vetëm kohët e fundit, Gjermania është vënë në shënjesë të kritikave të forta që vinë sidomos nga Evropa lindore. Imazhi i Gjermanisë, shtetit më të fuqishëm, që njihet të jetë i Evropës, me fillimin e luftës në Ukrainë, ka psuar dëm në imazhin e vetë. Pse ka ndodhur kjo, mbase edhe deklaratat e presidentit Ukrainas që shkojnë atë drejtim, gjithmonë kritik Gjermanisë, qysh në fillim të luftës, kur kishte menduar se Gjermania do ndihmonte shumë Ukrainën me armatim, kanë ndikuar që imazhi i një shteti, themi, superfuqi botërore të dëmtohet. Hezitimi i Gjerman, Gjevdeti, ka kushtuar shumë imazh Gjermanisë, dhe sidomos në lindje, dhe ambasadori Ukrainas një është në Berlin, Andri Melnik, është gjithmonë shumë kritikë ashpër i Berlinit zyrtar. Së fundmi ishte politikani konservator polak Kaczynski, kreu i partisë që qeverisë në Poloni, dhe që akuzoi Gjermanin për anim të fort nga Moska, kurse ministri jashtëm lituanez, Landsbergis, tha se me miliardat që i jepni ju për gazin, financohen ushtarët rusë. Por ky zhgënjim në fakt ka dhe rrënjë më të thella, ka politikën gjermane ndaj Rusisë gjithë këto vite.
Gjermania e ruajti urat e komunikimit me Moskën, me gjithë paralajmërimet që vinin nga lindja këto vite, dhe u fut në një varësi të fortë energjetike nga Rusia. Dhe e gjithë kjo politike urave, ruajtjes e urave me Moskën u shkërmoq në fakt brenda NATO-s kur Putini filloi luftën. Dhe duhet thënë se gjithmonë në fakt politika gjermane ka pasur si shtyllë të saj në balancimin, dialogun, dhe që pas luftës së dytë botërore dhe tmerrit të nazistëve, Gjermania është një vend me qëndrim thellësisht pacifist. Por tani kur Gjermanisi doli llogaria e gabuar me Putinin, tani ajo paguan në fakt dhe këtë çmim në imazhin e saj. Lindita, për marrëdhënien e afërt ekonomike të Gjermanisë me Rusinë është folur shumë tashmë, po në lidhje me Ukrainën ku përqendrohen kritikat? Gjermania ndroi pak megjithatë politikat e saj pas fillimit të luftës, ende nuk po ndihmon sa duhet Gjermania Ukrainën megjithatë. Në fakt, kjo flitet gjithmonë, por po të flitet për ndihmat konkrete që jep Gjermania, asnjë vend tjetër nuk ndihmon kaq shumë Ukrainën veç SBA-s. Gjermania është donatorja më e madhe e Ukrainës krahas SBA-s. Po ashtu, Gjermania po pranon, veç vendeve fqinje, Poloni, Slovaki, më shumë refugjat Ukraina se vënd tjetë dhe madje tani u tha nuk do të ketë kufi pranimit të tyre, pra mund të vinë sa të duan. Tjetra, Gjermania bën pjesë tek vendet që japin më shumë para Ukrainës për blerje armësh. Vetëm tani, kancelari Scholz tha që ky vend do të arrisë në 2 miliard euro ndimën përforcuese për Ukrainën. 1 miliard mund të jepen madje më një herë në përdorim që Ukraina të ble armë për atë rrugën që folëm pak më parë që po ndjek Gjermania. Dhe brenda një kohë shumë të shkurtër Gjermania e ndroi politikën e saj të jashtme dhe po i pret këto lidhje të rëndësishme ekonomike me Rusinë, po kërkon gaz dhe naftë në lindjen e afërt dhe në fakt nuk kam besoj një vend tjetër që ndryshoi kaq shpejt politikën dhe me një kosto të lartë për Gjermaninë, të mos harrojmë, kjo kosto do të ndihet në vitet e ardhshme. Po prap të shkuarën e politikës ndaj Rusisë duket se shumë vetë, sidomos në lindje nuk ja falin Gjermanisë, dhe Ukraina pret armë të rënda ende nga Gjermania dhe tani që ka filluar betejë e madhe në Donbas, vonesat e furnizimeve me armë do të thot leje për Rusinë që të marrë jetët e Ukrainasve, kështu e tha Zelenski. Ukraina ende mbetet pa kënaqur pra nga Gjermania, ajo pret më shumë armë, sidomos tani kur ky vend po përballet me një ofensivë të fuqishme ruse në lindjen e këtij vendi. Pra, të falenderoj Lindita shumë për këto informacione nga Gjermania. Faleminderit Lindita. Edhe unë një fundjavë të bukur. Mirupafshim. Mirupafshim. Sot më 22 prill zhnohet dita e togës, së ditë kjo që të rreq vëmendjen tonë ndaj mjedisit dhe promovon ruajtjen dhe qëndrueshmërinë. Shohim pra materialin, kronikën e përgatitura për kitazi me ruajtjen e ambientit.